Përshëndetje nëzënës të dashur. Unë jam mësuesja Sherife dhe sot në Lëndën, që Shqipe, do të lexojmë tekstin Princi dhe i Varfëri. Juve ju duhet libri i gjuhës Shqipe 4, faqe 88. Paraprakisht, do të paraqesim disa figura. Shikoni tani çfarë po shohim? Një kurorë. Pastaj, si mund ta quajmë këtë? Një rojë mbretërore. Por kjo, një kështjel, kush jeton në kështjel, qëfar me ndoni? Mund jeton një prinz, apo kush do tjetër? Ja ku kemi pra edhe figurin tjetër, si po gjuket një prinz. Por, kemi edhe për atyre të cilat janë shtresa, më të varfëra, të cilat ju mungon ushqimi, strehimi, veshmbathja dhe elementet e tjera. Pra ne, sot do t'a lexojmë pikrisht tekstin Princi dhe i Varfëri. Tomi, i uritur, u ngrit dhe doli nga shtëpia. Endej, andej e këndej. Dal nga dal, arriti te pallati mbretëror. A thua do t'i plotësohej dëshira e flak që ta shihte princin e vërtet? Darkë që ndronin shumë qytetar e fshatar. Prisnin të shihnin shkëlqimin mbretëror. Tomi, rëckaman, ju afrua rojes. Zemra i rrihte e shpresa i ngjallej edhe më shumë. Pak për para ti që ndronte një djal i gjall, i fuqishëm, e faqekuq. Ishte shumë i bukur, i vishur me mandafsh, e kadif dhe shkelqente prej gjevahireve. Në brez, kishte një shpat e një thik të stolisur me diamant. Në këmb, kishte këpuz të lustruara me thembra të kuqe. Kurse, në kokë, një kapele, po i gjaku, me pendla, krela, krela. Afër ti që ndronin shumë zotrin të veshur mirë. Po, më siguri, ky do të jetë princi, mendoj. Tomi nuk merte frym nga tronditja. Syt e ti hapëshin gjithnjë më tepër nga admirimi e nga zëllimi. Të gjitha mendimet e tjera ju zhduken, para një dëshire të vetme. Ti afrohej sa më tepër princit dhe ta shikonte derisa të ngopej. Por, me një herë e tërhoqi në mënyrë të vrasht njëri nga ushtarët. E shtyu midis turmes e i tha, mos u bëj faqezi, he zhelan. Turma u kënaq me këtë tallje dhe qeshi, por princi i ri bërtiti me fytyrë të vrentur nga zemërimi. Si guxon ta marrësh në përkëmb një fëmijë të shkretë? Hape derën dhe fute brenda. Princi u ul pran Tomit dhe ja nisi ta pyeste. Si të quajnë djalosh? Ku banon? A ke prindër? A është i mirë babajt me ty? Si sillet nëna jote me ty? Tomi i tregoj. Baba im nuk është njeri i but, e ka dorën të rënd, por me mua sillet njerëzishëm, me gjithë se ndo një herë më përdet. Kurse nëna, as një herë, deri më tash, nuk me ka ndëshkuar për ndo një gabim timin. Trego me dhe më, i tha princi. Herë-herë, ne fëmijët, luftojmë me shkopin, ashtu si që bëjnë në zënësit. Syt e princit shkëllqyën. Këto lojra do të më pëlqenin. Fol edhe më. Vrapojmë për të parë se kush është më i shpejt. Edhe këto do të bëja me ëndje. Vetëm vazhdo e trego. Verës, zotri, hymë e notojmë në për kanale e lumenjve.
Çdo kush e shtyën fqinë e vet në ujë dhe e spërkat. Pastaj zhytemi, bërtasim, turremi. Do të jepja mbretërinë sikur të mund të shkoja një herë me ju. Të lutem vazhdo. Luajm e këndojm rreth drurit të majit. Luajm në rër. Hapim gropa dhe shtym njëri tjetrin në to. Ne edhe rrukullisemi në të. Jo, mos fal më. Kjo qen ka shumë mirë. Asi kur të isha i veshur si ti. Si kur të mundja t'i visha këto këpuc, të rrukullisësha në përër, e të mos më ndalon të askush, do të jepja krejt kurorën për këtë. Po unë, zotri, si kur të isha i veshur të pakten një herë si ju, si prenc, të pakten vetëm një herë, si, do të vishësh si unë, këtë mund t'a bëjmë me një herë. Hajde, hiqi ato zhele dhe vishi petkat e mia të shkëlqyeshme. Kjo lumturi do të jetë e shkurtër, por kjo s'do të pengoj gjë. Do t'i ndërrojmë prap petkat para se të na diktojnë. Princi u vesh me zhelet cop-cop të Tomit, ndërsa djaloshi Lypës u hodh brenda puplave të larme mbretërore. Pastaj të dy qëndruan pranë njëri tjetrit, para një pasqyre të madhe. E për çudi, ndrimi nuk dallohi dot. Shikuan si të hutuar njëri tjetrin. Këtë vepër e ka shkruar Mark Twain, i cili lindi në vitin 1835 dhe vdiq në vitin 1910. Është shkrimtar i shquar amerikan. Kjo pjesë është marrë nga libri i tij Princi dhe i Varfëri. Vepra e tij më e lexuar për fëmijë është Aventura e Tom Sawyerit. Në pjesën që lexuam i kemi edhe disa fjalë të reja. Princ apo princi, që do të thotë i biri i mbretit. Reckaman apo reckamani, njëri i veshur keq me recka. Gjevaher apo gjevahiri, gur i çmuar apo diamant. Tronditje apo tronditja, këtu shqetësim i madh. Admirim apo admirimi, vlerësim i diçkaje që na pëlqen. Ngazëllim apo ngazëllimi, gëzim i madh. Turmë apo turma, grumbull njerëzish. Ndëshkim apo ndëshkimi, që i bie denim. Zhelan apo zhelani, njeri i veshur keq me rroba të vjetra e të grisura. Kjo është të tëra për ju fëmijë të dashur. Miru pafshin në si të tjera mësimore. Juve ju duhet që ta lexoni disa herë tekstin Princi dhe i Varfri, sepse orën tjetër do të bëjmë përsëritje.